Itali, ku numri viktimave nga koronavirusi ka shkuar në 1266, vetëm në 24 orët e fundit kanë humbur jetën 250 persona, ndërsa numri të infektuarve ka arritur në 15.000. Avokatja shqiptare Lydra Arkaxhiu, që jeton në Itali, do të na njohë me situatën që është atje. Përshëndetje Lydra. Përshëndetje, mirëdita të gjithëve nga Milano, nga Italia. Si është situata sot në Milano, duke nisur nga Milano, vendi më i prekur nga koronavirusi në Itali, për të mos folur pastaj për gjithë Italinë. Është vendi i goditur dhe numrat që ju thatë nuk janë më reale, sepse ditën e djeshme unë kam përpara numrin e publikuar nga Instituti i Shëndetit, i Shëndetësisë Italiane, më thënë numra zyrtare. Janë përkeqësuar shifrat mrenda 13 marsi, do të thënë ditës së djeshme, nuk janë akoma të sotme. Kemi 16.300 raste të infektuara. Numri të personave që kanë ndëruar jetë, numri të vdekurve është mbi 1.000. Nga personat e infektuar kemi mbi 1.400 janë persona që punojnë në shëndetin, në sektorin e shëndetit, do të thonë nëpër spitale, dhe përqindjet janë shumë të prekupushme, sepse shikojmë moshat, gjithmonë Instituti i Shëndetësisë jep edhe përqindjet. Personat e infektuar nga 19 vjeç deri 50 vjeç është mbi 23% i të infektuarve, 37% janë ndër moshën 51 dhe 70, dhe mbi moshën 70 është 38%. Do të thonë mosha mesatare e personave të infektuar është 64 vjeç, është një moshë shumë e re. Çfarë thon mjekët, Lydra, për këtë situatë? Mjekët për këtë situatë thonë vetëm një fjalë: duhet të rrim në shtëpi. A ka arritur një kulm kjo situatë? Ku gjendemi sipas mjekëve, sipas autoriteteve zyrtare për Italinë flas? Siç e thatë edhe ju, Lombardia është zona më e goditur, sepse nga kjo 16.300, 10.000 janë vetëm në Lombardi, dhe frika është që numrat e Lombardisë të shprapen edhe në zonat e tjera të Italisë, dhe më thënë që të arrinë edhe në jugun e Italisë. Kjo është frika me madhe dhe kjo është faktori që ne duhet të blokojmë absolutisht. E kuptoj. A ka një plan masash, Lydra, për ata persona që gjenden në vështirësi, për qytetarët, për kredit që duhet paguen, për gjithë shka po përbalë në këtë situatë? Qeveria italiane po merë masa përditore, përsa i përket menaxhimit të kësaj situatë emergjence, dhe pikërisht është duke publikuar dekreti i madhë që e dekretone përsa i përket pagesave të kredive që të dublokohen për një vit, po kryohen të gjitha ndima dhe amortizatorët përsa i përket ndërmarjeve, sidomos ndërmarjet mesatare, të vogla mesatare, po do të merin po ashtu edhe masa përsa i përket personave që kanë partita IVA, do me thënë ato që quen liberi profesionisti, no, avokatët, tregtarët e vegjël, dhe karantena do të konsiderohet si smundje. Me thënë ka në këtë moment diskutime në përmjet qeverisë dhe sindakatave për të mbrojtur punëtorët që nuk mund të shkojnë në punë. Ka shumë masa, sigurisht. Pa. Dhe pastaj, po, vazhdojnë, ju lutem. Jo, përsa u përket ushqimeve apo rezervave ushqimore, si po funksionon tani situata në Itali, dhe vetë italianët sa solidaritet shprejnë mes njëri tjetrit, sepse ne kemi edhe një video ku tregohet teksa këndojnë në balkonat e tyre, si thuash për të falur pak sa më tepër energji pozitive në këtë situatë mos të ndërë. Po, duhet të them që populli italian shikohet pikërisht në këto momente vështirësie, sepse ka një rrjetë ndimore që po zhvillohet dhe ka filluar, përsa i përket shpërndarjeve të ilaçeve nëpër shtëpia, përsa i përket sidomos në vendet e vogla, do të thënë ne që jemi në provincën e Milanos, ka një solidaritet të jashtëzakonshëm, sepse edhe kush ka dyqane ushqimore të vogla organizohet që të çojë nëpër shtëpia ushqimet që kërkojnë. Dhe sigurisht si qëta t'ju, muzika ka filluar, si të mos duke filluar nga dita e djeshme, me këto flash mob dhe personat që këndojnë në për balkone,
dje në ora 6. Ndjekim, ndjekim teksa edhe je duke raportuar po Lidra. Dhe është diçka për të anuluar distancat, është diçka për të edhe për të bllokuar pak frikën, sepse është kjo fjala që ne përdorim, kjo është kemi frikë, kemi frikë që të pasojmë virusin, kemi frikë që ta marrim virusin. Dhe sot në ora 12 dhe di që nëpërmjet rrjeteve sociale do fillohet, është momenti i duartërkitjes në të gjithë Italinë. Ka emocione edhe tek ju, është e kuptueshme Lydra. Po, është një situatë e vështirë për të gjithë, edhe ne që ju ndjekim përmes transmetimeve të drejtpërdrejtë apo edhe raportimet që ju jepni, bëhet një situatë edhe më tepër solidarizuese mes Shqipërisë dhe Italisë. Edhe pse jemi me shifra shumë më të pakta se ju, duke qenë se jemi një popull i vogël. Po. Është diçka që kur shikonim Juanin në fillim të shkurtit që këndonin nga balkonet, nuk e kuptonim. Sot po jetojmë edhe ne dhe ju them sinqerisht që shpresoj që kjo situatë mos të largohet dhe të mbarojmë kaq sa po jetojmë neve në Itali dhe në Lombardi në veçantë. Shumë faleminderit për gjithçka për çollë përmes sa lidhje të drejtë për drejtë Lydra, do të lidhemi përsëri bashk. Faleminderit juve, mirupafshim, punë të mbar. Përsëri do të lidhemi drejt për drejt me Lydra Arkaxhi sepse ka dalë në disa akse rrugore në Milano. Në fakt është pjesa e lagjes saj aty ku edhe i lejohet për të qëndruar paksa për të bërë një pasqyrim të pamjeve se cila është situata sot në provincën ku jeton, sepse është në një provincë të Milanos. Lydra, të shohim drejt për drejt, sigurisht ke vendosur maskën. Shohim që është qetësia absolute. Po. Sot është ditë shtune dhe unë sigurisht u lidha me ju dhe thashë unë duhet ju tregoj se si është tamam situata në një ditë që normalisht këtu do të ishte qendra plot me njerëz. Unë do të tregoj nëse arri, po. Ja, kjo është situata e qendrës, është në një vend me 25.000 banor, 20 km nga Milano. Si të shikoni, të gjitha dyqanet janë të mbyllura e vetmi vend i hapur është farmacia ku ka 3 persona që po presin jashtë për të futur, sepse sigurisht duhet mbajtur distanca, kurse ky është një nga baret, po themi, më të vjetra në këtë qytezë, dhe sigurisht si që shikoni, do të jemi mbyllur sot deri me 19 mars, do po si vetra, do të shikojmë se çfarë do të ndodhi. Kjo është të gjitha dyqanet që shikoni është janë të mbyllura, është e hapur buka, aty është një panificio, si që shikoni, vetë një dyqani hapur është panificio dhe farmacia, kurse çdo gjë tjetër është e mbyllur. Kjo është situata në të gjithë Lombardin dhe unë nuk do të lodhem duke përsëritur se është vetë një mizur, është vetë një mas që ne mund të marim për të përballuar këtë situatë. Është të nesh, mija shikoni dhe ajo është rruga kryesore me dyqanet komplet të mbyllura. Shikohet pak persona që dalin për të bler ushqimet e kryesore, dikush do të nxjerrë qinin, por sigurisht situata është kjo. Dhe ishte për mua e rëndësishme që ta shikonit, sepse ne në qëllim në Itali nuk e besonim, arritëm në këtë shkallë. E kuptoj. Lydra, faleminderit për pasqyrimin e pamjeve dhe sigurisht do të kthehesh tani në shtëpi. Faleminderit përcolle këtë atmosferë që është heshtje totale në këtë provincë të Milanos, vetëm persona janë vetëm ato tek farmacia që ne pamë, që ndrojë sigurt në shtëpinë tënde. Lydra, faleminderit. Mirupafshim.